أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبته وصحبته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe të nderuar vëllezër të pranishëm me këtë xhami, Allahun e madhreshëm e falendrojmë ashtu siç meriton madhëria e tij të falendrohet. Allahun e madhreshëm e falendrojmë për të gjitha dhuntitë dhe begatitë që madhëria e tij vazhdimisht me tonë agzon dhe na begaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyni që meriton adhurim veç Allahut të Dhul Xhelal, i cili është një par i varë dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu i madhërisëm e vulosi vargën e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjet i të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij, përfshi edhe ne deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, vazhdojmë edhe sonte disa fjalë, reflektime, këshilla dhe porosi që na dalin nga fundi i surës El-Feth, ku Allahu subhanahu wa taala në ajetin e fundit përshkruan Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij, të cilët kanë mëshirë mes vete dhe janë të ashpër ndaj armiqve jo besimtar. Dhe se kohën e kalojnë në ruku dhe në sejdë për fitu knasin e Allahut dhe të mirat për ti. E zhvillimi i umetit islam i ngjan farës që e mbjell bujku dhe ajo mbin, e pastaj rritet, e pastaj piqet, e pastaj jep bereqetin e vet. Pra ka faza. Ka faza, fazë pas faze, deri sa të vjen të bëhet i dobishëm për bujkun që e ka mbjell. Kështu Allahu i madhrishëm i ka përshkruar sahabët në Teurat, kështu i ka përshkruar edhe në Injil. Dhe këta besimtar do i pëlqeje rritja e tyre besimtarve të devotshëm dhe do fut mlefin dhe hidrimin në zemrat e jo besimtarve. Kjo është premtimi i Allahut. Wa wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilu s-salihat. I ka premtuar Allahu besimtarve dhe atyre që bëjnë vepra të mira se do kenë faljen nga Zoti dhe shpërbimet e mëdha. Na duke fol për surën Feth sot e shohim nga prizma e historisë se fjalët e Allahut janë të vërteta. Dhe se kur Allahu e ndihmon robin e tij, nuk ka kush e mposht, edhe nëse krejt bota bëhen bashkë kundër tij. 7 tetor 2024, plot një vjet prej 7 tetorit 2023, ku një grumbull i besimtarve e bën një veprim i cili do ngelet vijë ndarëse në zhvillimin e historisë. Njerëz të vendosur në rrugën e tyre, njerëz që kishin shitur shpirtin Allahut Dhul Xhelal, e kishin vendosur që të tregojnë atë që e kemi lexuar dhe kemi ndëgjuar për to në historitë e hershme të Islamit. Burra që e kishin vendos të filiojnë çdo gjë për të dëshmuar Islamin e tyre, për të dëshmuar imanin e tyre, për të dëshmuar dashurinë e madhe që kanë për të jetuar të lirë në vendin e tyre,
ku den, babaden kanë qenë venali, e ka ardhë dikush prej vendeve të ndryshme të botës për me ja marë shpijen, e me ja marë tokën, e me ja marë gjamin, e me pengu atë në jetën e ti të lirë dhe të zakonshme. Andaj, ndodhi tufani i Aksas, 7 tetor 2023, ndodhi një gjë të cilën askush në botë nuk e kishte andru, e jo më me mendu. I befasoj të gjithë ato organizata të inteligencës për të cilat hargjohen pasuritë të majme, dhe jo vetëm organizatat e inteligencës që janë brenda shtetit sionist, po edhe ato botnore. E bënën një hap ku i befasuan me një befasi nga e cila akoma nuk janë kthjellë. Dhe pra sa e ditja deri më sot, me gjithë se 85% të Gazës është shkatru, me gjithë se një numër i madh i njerëzve janë vra, 42.000 parafërsisht njerëzit vram dhe 10.000 të zhdukur, janë mbi 52.000 të vram, për këtyre ma shumë se 2/3 janë gra dhe fmi. Me gjithë se një pjesë e madhe kanë mbet, një pjesë e madhe e familjeve kanë mbet pa një antar, e dysa pa dy antar, e disa pa tre antar, kanë mbet edhe shumë familje janë zhduk krejt. Asë një antar që ka me gjallë. E sa gjamia janë shkatru, e sa spitali janë shkatru, e sa shkolla janë shkatru, mirë po, 2.2 milion banor të Gazës, hala janë të vendost me jetu aty. Mas me praktisë vatanën e tëra. Këta 365 dit të kësaj historie, dëshmonë për heroizmin e këtyre burave, më një anë, por edhe për paburnin e anës tjetër të muslimanve. Dëshmon për sakrificën e madhe të ati popullit, por dëshmon edhe për pagajlsin e pjesës tjetër të umetit islam. Kjo sakrificë e madhe e tyre dhe ky trishtim i madh i tyre, i cili vazhdon çdo ditë edhe çdo natë të shoqëron ata, tregon rahatin edhe gjumin e mirë që e bën pjesa tjetër e umetit islam. Shkatrimi asaj pasurie që e kanë ndërtuar me mund edhe me djers, më një anë tregon pa kujdesin e madh të muslimanve për të ndihmuar ata vëllezër me pasurinë që ka dhënë Allahu te xhelal. Sakrifica e tyre e madhe më një anë tregon mungesën e imanit edhe mungesën e guximit edhe mungesën e vullnetit për sakrifikuar diçka në identifikimin tan me ata vëllezër. A nuk është besimtar, a nuk është musliman i vëlla i muslimanit? A nuk janë muslimant e lidh me zvetje si gishtat kur bohen durët bashkë? A nuk duhet muslimani të mos e dorëzon vëllahun e tij dhe të mos e trathon atë? E ku është imani dhe islami jonë në të gjitha situatat kur ne veç muhabet me bo për to, na duket shumë kemi bo. E mos flasim se sa e sa pun kina mujtë me i bo e si kina bo. Prejte informimi i regullt pra që ndodhë atje, shpërndarja informatave të rethi i ngusht dhe i gjër i shoshnis, deri të ngritja e zërit për drejtat e tyre, deri të ndimat humanitare, deri të publikimet e ndryshme që bohon, deri të duat e tona, që duhet t'i bëjmë vazhdimisht e shumë puna bojkotit të produkteve të kompanive që i ndihmojnë drejt për zëtë ata, e kështu më rrath. Mrenda 365 ditve kemi po se në këtë topika një pjesë fatkesisht e madhe e muslimanve se janë kërkon.
Mirë po, edhe ata, edhe na, një ditë para Allahut kena mu taku. Edhe ata, edhe na, para Allahut kena me dalë. Edhe ata kanë me dhonë llogari, edhe kanë mu shpërbly për atë që kanë sakrifiku, edhe na kena me dhonë llogari, dhe kena përgjegjësi për atë që kena bo, apo se kena bo. Edhe nëse mendon dikush për neve se ka me kalu letë, duke nejtë indiferent dhe të asaj që ka ndodhë, duke mos u brengos për atë që ka ndodhë, duke mos u mërzit, duke mos dhondë një kontribut, qëfar dhe koftë, edhe minimal, pa dyshim se nuk ka me kalu letë. Nuk ka me kalu letë. Tëtë Allahu dhu gjelë, wakifuhum, innehum mes'ulun, ndalni, se ata duhet me dhonë llogari. Kena me dhonë llogari për deklaratat tona se ne jemi një umet dhe se ja kemi gale çdo antarit të këtij umetit. Kena me dhonë llogari për të deklarata që shumë let i kemi me i thonë, në më shumë shtirë i kemi me i zbatu. E dini qka është me dhemshme se ata që vrasin gra dhe fmi përkrahen për gjithve publikisht, kryetar shtetesh, qeveri shtetesh, fabrika gjigante, i përkrahin në vrasjen, masakrimin e grave dhe fëmijëve, edhe me krenari, e thënë po, na rrim mas, na kena me imbroj deri në fund, na i përkrahim, na u japim marmatim për shkatrim masiv. Ata e bëjnë edhe janë krenar për zulumin që e bëjnë, e muslimoni që falë namaz, që adhuron Allahun Dhul Gjelal, që e ndjek Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, që her pasere e ngrit zërin se është musliman, kur ta pyesh ti çka ke bën për atë vllazni, e shef se ndoshta 365 ditë as dua as ka bën për ta. Jo me dhon pare për ditë për ta. As dua ndoshta s'ka bën për ta. E ka habit dynjaja, e ka habit puna, e ka habit angazhimi, ngrënja dhe pirja, shëtitjet dhe qefet, edhe ai ka met dit e javë pa bo kur gjonë për atë vlazni që janë atje. Allahu i madhreshëm është i gjithdishëm dhe është i urtë. Edhe këtë qka lejon me ndodhë me umetin e ti, është në të suazë atë dijes e ti dhe urtësis e ti. Ska dyshim se pas çdo vështirësie vjen lehtësimi. Pas çdo ditë e vështirë vjen dita e lehtë dhe e mirë. Pas çdo sprove vjen suksesi. Edhe ska dyshim se kjo sakrificë ka që madhe e këtij populli, e këtij brezi, e këtyre njerëzve ka për të paguajtur edhe në këtë botë, po normalisht se ka më i paguajtur Allahu i madhreshëm edhe në ahiret. Këto ditë kanë qenë ditët e testimit të umetit islam për shumë komponente. E para, a beson bindshëm se jeta dhe vdekja ndër Zotit, apo mendon se me gjithë se janë ndër Zotit ka mundësi njeri me të dhonë jetën ose me të marrë atë. Rasti i Gazës të regon se për 2.200.000 banorëve që kanë shëtit vazhdimisht mërna vitit dhe njuk, dhe në veri, dhe në lindje, dhe në përendim, për tyre veç 50.000 janë vra. Ala 2.150.000 janë gjallë. Me gjithë se granata që janë hudhë në Gaza e kanë kalue fuqin e bombës atomike në Hiroshima dhe Nagasaki. Po, kur ka njëri me jetu, bjerë bomba këtu, e vret atë që është larkë, shpëtën atë që është afër. Pse ndodhë kjo? Ndodhë sepse ai që është afër se ka kader me vdekë, e ai që konë larkë ka pas kader me vdekë. Kjo është akide o vllazni. Është shumë më rëndësi me testu vetën këtë pjesë të akides për me pas ati, e beson këtë faktë. Edhe fakti tjetër se risku është dorë të Rabbul Aleminit. Ani pse kanë shtetë rëthim të hekurt,
dhe me mija ma una presin anësh kufirit në Egjipt për të hyrë mendima për sëri kush ka imër me jetu jeton e që në riskon Allahu ka nuk e mendon askush. Edhe kush ka me jetu gjindet risko për te. E kush ka me jetu normalisht edhe midis qytetit me bollëk s'mundet me hangër atë që se ka risk për me hangër a njëri. E këtu janë mesele që tash ne i shohim me sy, dvizatu me pranesh, se kush ka me jetu jetën, edhe pse bin me mija dhe dhjetra mija bomba rreth e përqarti. E kush se ka me jetu edhe kush ka luftë vdesë. Edhe se kush ka me hangër risk, e hanë riskon, edhe pse ka blokat totale, e ka nëherë kush s'ka risk me hangër të e pas për para se në shtjen në gojë. Të janë mësime shumë të rëndësishme, për mës me u lidhë zemrat tona me materialin, për me lidhë zemrat tonë me Allahun subhanahu wa ta'ala. Tjetra është që na me kuptu sa jemi musliman hakikat pjesë e umetit islam, edhe sa na identifikohemi me brengat e muslimanve dhe sa na ish përfillim ato. Për para, për hape një hadith, me gjithë se është i dopt si hadith, men lem jehtem bi emri lë muslimine felise minhum, kush nuk brengoset për qështjen e muslimanve, ai nuk është për tyre. Ama, nëse kjo hadith është i dopt, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e saktë, çka ka thonë, nuk është as kush për juve besimtar, derisa nuk ja don vllaut vet, atë që ja don vet vetës. E si ka mundësi ata me kon keq e ti me kon mirë, edhe kjo gjendje mos me të brengos edhe mos me të qetësu ty. Ku është imani jotë? Ku është brengosja jote për ata vllazni? Ku është mërzia jote për ata? Edhe në krejtë ketë, krenaria i takon islamit edhe i takon muslimanve, dhe çdo musliman duhet me kon krenar, me identifikimin e ti dhe me përkatësinë e ti dhe me fakti që është pjesë e umetit islam. Ska nevoj as me e fshe, as me mundu me bo lajka, thjesht me shfaq publikisht këtë fakt, se është krenar që është musliman dhe kudo që ka musliman është vllau jem dhe më dhem ajo që i dhem ati, mërzit ajo që i mërzit atë, dhe më gëzon ajo që i gëzon atë. Dhe me kuptu se forca imanore është ma e madhe dhe ma e rëndësishme se forca fizike. Ajo është e para. E pastaj vjen edhe ajo fizike. Se këta bura në 365 dit kalzun, dëshmun, se forca imanore e tyre dhe shfrizimi i mundësive për të përgadit më aqë sa kam pas mundësi, i ka bë ata të gatshëm për të ballafaqu me një shtet që ketë bota i ndihmon dhe përkrahet në aspektin shtetar. Megjithëse në 1967 ka ndodhur një luftë mes të shtetit okupator sionist edhe shteteve arabe. Për 6 orë këto forca okupatore i kanë poshtë ato shtete arabe. Egjipt, Jordani, Siri, edhe shumë shtete tjera arabe. 6 orë ju ka dashtë. E 365 dit, s'po mujnë me më poshtë, një grup paramilitar, më thonë, një grup jo formacion i plot është arak. Sepse, sikur se e dini gjithë, ata maksimumin armatimit e kanë armatimin personal, edhe ato raketa që me kalimin e kohës i kanë zhvillue deri sa kanë arritë që të kenë raketa me, dhe thotë, lartësi 250 kilometrave. Por, me gjithate, pëse s'kanë shumë pjesë të armatimit mesëm dhe tronë, nuk janë në ushtri. Por luftojnë me këtë ushtrit e botës, ma të mëdhoja në botë.
dhe nuk janë poshtë. Normalisht kanë dhënë dëshmor, normalisht kanë fliju, normalisht janë plagos, normalisht janë lëndu. Mirë po, vetë fakti që ata janë gjallë edhe si për ironi, në ditën e 365 të kësa lufte ata, granatojnë me granata nga Gazaja e shkatrume, krye qytetin e këti shtetit okupator. Për me tregu se kemi na hala, hala kemi na armatim që ju nuk e dini edhe nuk keni mujt me në e shkatru. Ajo që ka ndodhë në Gaza këto 365 dit, është tamam një mrekulli e Zotit për me i bindë muslimanët. Se kush i mqetët Allahut, Allahu i mjafton. Kush forcohet me Allahun, bëhet ma i forcë se çdo krijesë tjetër. Kush ka iman, imani i ti i jep kenari edhe i jep fitore dhe triumf. Ashtu si kurse e mësuam nga kjo sure, sure el-Fetë, ndryshimet e mëdha që ndodhin. Andaj kush e shikon këtë ndodhi si fotografi të vogël të ndame prej këtë pasqyrës fotografisë madhe të umet islam, nuk mundet me kuptu. Amë realisht, donë Allahu i madhrishëm që me i devalvu shumë pushtetet dyftyrësha, me dalë në shesh gënjeshtra e drejtave të njeriut, e të kafshve, e të grave, e të fëmijëve që her pasere perëndimi trumpeton dhe u bën zhurmë, për me dalë në shesh dyftyrësia dhe gënjeshtra e shteteve perëndimore për sistem politik të zhvilluar ku njeriu është gjëja më e rëndësishme në ato sisteme politike. Dëlqesh se tjetër kanë folë deri tash e tjetër kanë vepru. Dëlqesh edhe dyftyrësia shumë pushteteve arabe që në vend se me dalë me ndihmu edhe me kundërshtu zullumin dhe tyre, ata ose kanë heshtë, ose i kanë përkra kundërshtarët heshtë urazi, apo disere dhe publikisht, apo nëse kanë dhënë ndonjë deklaratë ka qenë shumë, shumë e vonshme dhe shumë e butë. Edhe normalisht, edhe umeti islam është dëshmu se në çfarë niveli të imanit, gatishmërisë dhe sakrificës është. E Allahu na i falë të mangësitë e tona, e i përmisoft zemra tona, e në shtoft imanin, e në këtheft krenarin, e në dhash guzim për sakrificë, e për përkrahje të çdo kujt që i bëhet zullum në rrugët toksore, sidomos vllazërve tonë musliman, kudo që janë ata, e sidomos vllazërve tonë musliman Palestinë, e sidomos atyre që janë Gaza. Lusim Allahun e madhrishëm që në ditët në vijim Allahu t'u jep fitore të madhe dhe të qartë, të shkatron forcat okupatore dhe gjithë ata që përkrahin ata, e të ndihmon muslimanëve në luftën e tyre, në rezistencën e tyre, e darshin inshallah faqe bardh, e fitimtar, e triumfues në këtë botë, e gjitha sakrificë të madhe që kanë dhënë Allahu apo pagujt atyre në ahiret. Gjithashtu prej gjërave të rëndësishme që dolën shesh në këtë betejë, në tufanin e Aksas, është edhe dalja e bojës të disa strukturave që thirën emën të Mesjidit el-Aksas dhe qërimit të kësaj xhamie të shenjtë për muslimanët, mirë po ndërkohë ata janë armiqtë të muslimanëve. Kudo që jepet mundësia me vra dhe me therë musliman, ata janë të para që therin. Qoftë në Iran, ku shumica e persianëve kanë qenë sunit dhe pastaj me represionet e tyre i kanë shëndru në Rafidha Shiit. Qoftë në Irak, ku shumica e Irakut ka qenë sunit arab, e ata në bashkëpunim me forcat okupatore perëndimore, do të e morën pushtetin dhe ish vran e i dëbuan muslimanat arab sunit dhe e shtuan numrin e arabëve shiit, po edhe shiitve nga Irani. Të njëjtën e ban edhe në Liban maharët, ku sunitët kanë qenë shumicë, e me kalimin e kohës shiitët me punën e tyre, propagandën e tyre dhe represionet e tyre
i shëndruan musliman sunit pakis. E njëta ka ndodhë edhe në Siri, ku në momenti kur opozita siriane për të ndryshu një pushtet diktatorial, si që ishte pushteti i Beshar Asadit, hynën gjitha forcat nga Irani, nga Iraku, nga Pakistani, nga Afganistani, bi 36 organizata paramilitare shiite rafidhite u futën Siri për të luftu kunder popullit sirian që duke të arëzon një sistem diktatorial dhe ju bashkan gjithë atyre edhe Rusia edhe me të këgjendje si është tash kanë vra, gra, fmi, pleq edhe Allah i madrishëm e soli që për një kohë shumë shkurt ata që kanë vra musliman sunit në Irak, në Siri, në Liban, e në Jemen që t'i shkatron një armik edhe ma i keqë se ata t'i mposht e t'i përull mbrenda 20 ditve t'u avret këtë komandën e tëra e të mos ketë njeri që ka guzim për pranu dë bëhat lider i asaj organizate sepse ta mam për folet dikush që ka me qenë lider i arshëm edhe a i vritet. Pse ndodhë kjo? Ndodhë si hakmarje e Zotit Dhuxhelal ka shi zulumeve që kanë bo këta organizata kundër muslimanve, të cilët kanë jetu në shtëpijat e tyre, në vendet e tyre dhe janë mundu me pas pushtetin në ato vendet si pas asaj që ata kanë dashtë. E këta kanë ndërhyjnë dhe i kanë vra, i kanë bloku qytete e fshatra, kanë vdek nga uria, fëmije dhe gra, kanë therë, bukvalisht bura dhe gra, e sot që të mposhtën, të për ullën, të nëshmohon, krejt ajo mburje e tyre vite dhe dekada më radhë, të bje poshtë, sepse agresori sionist për një kohë shumë shkurt, shkatroj shumicën dërmuset komandës dhe të udhëheqës e këtyre organizatave që ishin në Liban. Edhe kjo është pjesë e asaj që gjithë zulum qarët, kushdo që është ai dhe bën zulum, një ditë ka me shiu zulumin e vetë. Dhe ka me marrë dënimin e vetë. E kjo nuk ndodhë vetëm me Hizbullahin e Libanit, po me gjithë organizatat në botë që bëjnë zulum, ata fundin ka me pasë për shtrim, nënshmim dhe për ullje. Andë kretë to janë momente historike që arritëm na të grumblojmë në fjalimet tonë, në fjalimin tonë, për 365 ditë, po sigurisht se është shumë pak e thonën, pra që ka më u thonë, edhe më folë, por fatmirësisht tani arkivimi i këtë asaj që ndodhë në Palestinë, në Gaza, është shumë ma i letë edhe shumë ma i mirë edhe i plotë se sa në të kalumën, që s'ka sekvencë, s'ka ndodhi që ka ndodhë në Gaza dhe në Palestinë, e cilën nuk është arkivu dhe të cilën nuk e ka pa shumica dërmuese e njerëzve në botë, mjaftë që të vetëdijsohen edhe muslimanët, po edhe jo muslimanët, edhe shift të shohin jo muslimanët dyftrysin e pushteteve të veta, politikanëve të vetë, medjave të veta. Lajmi i parë në kanalet televizive të mëdhaja të perëndimit, vjen u sulmue një kamp i zhvendosurve dhe u vranë 10 palestinës. Kur vjen ndërhyrja nga politika, thonë, ndronë, një jeti lajmë, pas disa minutave, u sulmua një komandant i grupit terrorist të Hamasit dhe, në më thonë, pat dame kolaterale. Lajmi pa cenzurum dhe lajmi cenzurum. Kjo në përëndim. Që ka ndodhë komunizëm, ka ndohë se kanë qenë pushtetet diktatoriale, ama këta që flasin për lirinë e shprejhes, lirinë e medias, dhe pse janë vra mbi 167 gazetarë, edhe ato janë vra drejt për drejti, ku është solidariteti gazetarëve të botës me ta, e si sidomos atyre shqiptarë, gjithashtu nuk ka, janë vra punonjës të arsimit, s'ka solidarizim me ta, janë vra punonjës të shëndetësisë, s'ka solidarizim me ta, janë vra njerëzit me nevojat veçanta, s'ka solidarizim me ta, janë vra kafsh, janë shkatru, s'ka solidarizim me ta. Do të ketë ato që e kanë ndërtu si vlera perëndimore, ranë nuj,
se ato janë konë tema të rëndësishme në përëndim, ama tani, kur shkelen këto tema dhe këto vlera në lindjën e mesme, në Palestinë e në Gazën veçanti, atër ato nuk janë më rëndësi. Por, ajo që për ne si musliman është më rëndësi, është ajo që Allah i madhëshëm kur anë thotë, وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ Mos e logaritni Allahun shpërfillës të asaj që e bëjnë zullumqarët. Innama yuakhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allahu nëse e vonon dëshkimin e tyre, e vonon deri në ditën kur do të jetë shikimi i tyre i prah, deri në ditën e ngjalljes. Atëherë kur do dalin para Allahut du xhelal, e do e marrin dëshkimin edhe më të dhëmshëm se të asaj që mund të kishin marrë në këtë dynja. Dhe se Allahu i madhërishëm u jep fitore besimtarve të lidhur me imanin e tyre, të vendosur në kauzën e tyre, sakrifikues për qëllimet e tyre, ashtu siç tha Allahu i madhërishëm, kem min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kathiratan bi idhnillah, sa grupet vogla i kanë fituar grupet e mëdhoja me lejen e Allahut dhe xhelal. Andaj është më rëndësi sasia e numrit të ushtarëve dhe armatimit që ka, nëse mungon imani dhe besimi, dhe nëse mungon përgatitja e duhur në prizmën asaj që Allahu tha, wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khayr, përgatituni sa të keni mundësi kundër atyre armiqve tuaj, sepse ka shki obligim ti para tyre, më përgatit sa ke mundësi, e pastaj imani jot dhe përgatitja si pas mundësive të mjafton më ballafaqu me ato forca ushtarake dhe me fitue ndihmën për krahen dhe fitoren e Allahut subhanahu wa taala. Edhe rezultati final çka është? Besimtarët e vrar, të gjithë ata Allahu i ngrit dhe i nderon me një grad shumë të lartë, edhe në dynjë edhe në ahiret. U jep gradën e shahidit, e dëshmorit. E dëshmori edhe gjaku i ti, jo rastësisht thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur vritet dëshmori, gjaku i ti e ka ngjyrën e gjakut, por aroma që del nga i gjak nuk është erë e gjakut, por është aromë e miskut. Për me të reguë, se ky njeri ma është te i masë i veçanë, nuk është si kurse njerëzit e rëndomët. Edhe Allahu e ngrit këtë njeri që në dunja, duke e llogarit shehit, dëshmitar ose dëshmor, dhe tjetra e bën për atyre burave që kur delë për Allahu du xhelal, dhe thot, o Zot, pse sëm këtheve edhe njëherë në dunja, edhe njëherë ta kisha dhonë jetën time për Allah. Prit mirave që i sheh, që e presin shahidin tek Allahu subhanahu wa taala. Andaj këta Allahu i madhëshëm Kur'an i ka llogarit si të gjallë, megjithëse trupin e kanë dhe emri i tyre dhe ndikimi i tyre është i gjallë. Thot Allahu subhanahu wa taala, "Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata." Bel ahjaun inda rabbihim ruzakun, farihine bima atahum Allahu min fadlih, o jastebshirune billedhine min dunihim. Thot mos i logarit një ata që janë vranë në rrugën Allahu, se janë të vdekur, ata janë të gjallë, të gëzoti tyre ata furnizohen, të gëzuar me atë që Allahu i ka furnizu, dhe u japin mysh dhe atyre që kanë me gjallë. Farë myshde, vazhdo një rrugën e shahid lëkut, se ajo është grada ma e lartë që mund të arrijë një njeri në këtë botë. Inshallah, Allahu dhe lartë gjithë ata që janë vranë në Palestinë, në Gaza, prej dorës e okupatorit sionist, Allahu i pranohë si shahide, ja Rabbel Alamin. E këto janë pjesë e asaj që kanë ndodhë, kurse të vrarit e jo besimtarve, ata jam pjesë e gjehenemit, Allahu na rujt. Andaj
I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Omerit radhiyallahu anhu, ti thoje mushrikëve të Mekës që kishin ardhur në betejën e Uhudit, ti thoje atyve qatlakum fin nar wa qatlana fil janna. Po, edhe na kena të vdekur edhe të vram, edhe ju keni të vdekur edhe të vram. Ama dallimi ku është? Se vdekurit ton, të vramurit ton në xhenet, e të vramurit tuaj në xhenem, Allahu na ruaj. Andaj, kjo është dalimi edhe në start, edhe në vijim, po edhe në përfundim, mes besimtarve musliman, edhe jo besimtarve agresor, armishtë islamit dhe muslimanve. O, vëllezër, sikur se ti kishin për cilë këto ndodhi me entuziazëm edhe me gatishmëri të vazhdueshme, do na ish mbush zemra me iman, do ish zbut zemra jon prej dashnis për besimtarët, do e kishim shtu devoshmërin ton, do kishim shtu veprat e mira tonat, sakrificat tona, dhe pa dyshim se Allahu do na gëzonte me lajme të mira në këtë botë, për ne dhe për vllaznit ton, dhe normalisht do kishte ndryshua dhe gjendja jon. Por, betejë vazhdon. Lufta hala s'ka përfundu. Atë që si kemi bënë të kalumen, mund t'i bëjmë vijim. Që në ka ikë e se kemi bënë të kalumen, mund t'a bëjmë të ardhmen. Që kemi bënë rallë, mund t'a bëjmë tani më shpesh. Ajo që kena pas mundësi me bënë, e se kemi bënë, tash e korrigjim edhe e plotësojmë. Andaj, se cili për neve, leta logarit vetë vetën. Para se marrë dita që me logarit Allahu subhanahu wa ta'ala. Kena mundësi me bo shumë, kena mundësi me dhonë kontribut shumë, por krejtësisht varët për imanit ton, për vullnetit ton, për guximit ton, për entuziazmit ton, ama se cili ka me qenë peng i veprave të veta. Edhe për të mirë, edhe për të keqë. Edhe përderi sa një pjesë e jona mendojnë, mës me qenë një, a i peng i veprave tia para njerëzve të kësaj bote, na ma shumë du të me mendu mës të jemi peng i veprave tona nese kur dani para Allahut. Edhe me pas frikën Allahut, ma shumë se a kemi frikën njerëzve. Nëse duham që kur dani para Allahut, kemi siguri edhe rahati, e të mos të rishtohemi se trishtimet e dunjas edhe trishtimet për njerëzve janë asgjë në krahasim me trishtimet që i presin njeriu ku del para Allahu subhanahu wa ta'ala. Lusim Allahun e madhëshëm që të na bën besimtarë të devotshëm dhe të sinqert, na bën besimtarë të ditur dhe të urt, që ta shërbejmë islamin me dituri dhe urtësi, me aktivitet vazhdueshëm dhe të pandalun, lusim Allahun e madhëshëm të bën pjesë të umetit islam, i cili e shërben këtë umet, pa ku një farë hezitimi dhe ndrojtje, po me gjithë entuziazm, elan dhe vullnet, thjesht për të përhap drita Allahu subhanahu wa ta'ala, sepse kjo është roli jon si musliman për këtë botën, rol të cilë në ka dhonë Allahu dhe gjelal, të jemi të udhëzuar dhe udhëzues, ne të udhëzohemi për vetën tonë dhe të vazhdojmë të përhapim dritën e udhëzimit në tekbar njerëzimi. As kush në këtë botë nuk e ka rolin e madh dhe të rëndësishëm si e kemi na muslimanët. Rolin e udhëzimit e njerëzimit. Nëse muslimanë ndështojnë në këtë mision, atë ndodhë kiameti. Nëse muslimanët e kryin si duhet këtë mision, thirin e njerëzve për të feja Allahut, sigurisht se Allahu i madhëshëm ka me vazhdu jetën këtë tokë dhe ka me vazhdu me dhonë bereqenit i në këtë tokë. Nëse na musliman dështem në këtë mision në tërë, vjen kiameti dhe shkatrohet jetën këtë tokë. Dhe këtë çështje kemi sharu në vazhdimisht në këto rëfime kuranore për me të regu e rëndësia e egzistimit të musliman me tokë. Edhe çdoherë që shtohet edhe e gërsohet lufta e armiqve të islamit, kundështarve të islamit, islamofobve,
ateistëve, materialistëve, munafikëve, e njerëzve të ndryshëm, neve duhet të na shtohet vullneti për ta shërbyer këtë fe dhe për ta përhapur atë. Fatmirësisht, raportet e njerëzve që udhëzohen përballë atyre që distancohen prej Islamit është shumë i madh në favor të njerëzve që udhëzohen në Islam. Edhe kjo është ajo që i frustron ato qarqe dhe mundohen të bëhen më agresiv në luftën e tyre kundër Islamit dhe të provokojnë muslimanët. Edhe këtë e shoh unë në prizmën e urtësive të Zotit. Këtë neglijencë, këtë përgjumje që na ka kaplu neve muslimanëve shqiptarë. I qënë Allahu Dhul Gjelal këto momente dhe fenomene për të na zgjuar neve, për të na shtuar vullnetin dhe entuziazmin e shërbimit të Islamit. Nëse ti flen, dikush është qut. Nëse ti i hamendsuar, dikush është i vendosur. Nëse ti nuk sakrifikon, dikush sakrifikon. Nëse ti nuk punon, dikush punon. Nëse ti nuk angazhohesh, dikush angazhohet. Ama krejt ata angazhohen e punojnë, sakrifikojnë për të keqe, për sherr. E ti fatkesisht nuk e i gatshëm me sakrifiku dhe mangëzhu për hajrë dhe për të mirë. Por me gjithë neglijencën dhe përgjumjen tonë, për sëri, për shkak fuqisë së argumenteve të fejës islamë dhe bereqetit të kësaj feje, do të një numër i madh i rinis është duke u kthyer në islam. Argumenti më i madh për këtë është me gjithë se janë ndërtuar shumë xhamia të reja, anë mban viseve tona, përsëri ato xhamia janë pak për besimtarët që vinë me falë namazin e xhumas, edhe në shumë xhamia, në shumë qytete, detyrohen besimtarët më falë në oborët e xhamiave, apo në rrugët për edhe xhamiave, se xhamia dhe oborët nuk i nëzajnë ata. E në kretë këtë situatë, e kemi këtë shpresë, edhe kemi këtë anë pozitive, mire po, ajo që duhet batë, korrigjim i për njëhershëm është entuziazmi, vullneti, angazhimi jonë në shërbimin e islamit. Daveti jonë karshi jo muslimanve edhe karshi armiqve të islamit. Këto momente të reja që nashfaqen neve në vendin tonë, shpeshere kur i shof, kthehem mbrapa të rëfimet kuranore. E shohim të ballafaqimi i Nuhit a.s. me popullin e vetë. E shohim të ballafaqimi i Hudit alayhis salam me popullin e vet. E shohim të ballafaqimi i Salihut alayhis salam me popullin e vet. Dhe kena me pa vazhdimisht tek çdo pejgamber me popullin e vet deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj nuk është gjendje jashtëzakonshme. Është gjendje shumë normale me pas kundërshtar, ama nuk është normale me që na ngjum. Edhe na mos me kontribue, edhe mos me angazhu për ta përhapur dritën e fesë Allahu subhanu tala. Allah i madhreshëm undi moftë muslimanve në Gaza, në Palestinë, në Siri, në Sudan, në Liban, ku do që janë ata. Allah i madhreshëm në eshtë ofdinin edhe imanin, në dhashdjetë të bëshme dhe veprat mira, në dhashdjetë sinceritet në fjarë dhe vepra, në bëf për atyre besimtarve që fillojnë ndryshimin e vetë, me ndryshimin e raportit të ti me namazin e sabahu në gjami. Allah i më dhëzoftë mu, edhe se cilin për juve që një këtë në gjami, e në bëfë për atyre besimtarve që i rinë gati namazit sabahu në gjami. Kusë filloj me ndryshu vetën në kështu, atërë këna me fillu me ndryshu vetën edhe në medanë e tjera. Pa e fillu ka e mbara, pa e fillu ka e para, nuk ka mundësi me ndryshu gjendje. Këtë muhabet e tjera janë muhabet të tepër. Kemi qef na me bo analiza, me bo debate, me bo biseda, ama kërë venë sabaj, në zedë në shpetë, në gjumë. Këta e shkina bo më abetë është këtë. Filojnë ndryshimin tonë, me ndryshimin e raportin dhe namazit të sabahut. Kusht do qëftë për neve që ndryshon raportin e ti dhe sabahut, ka me ndryshu jetë e ti, inshallah, tala, ka e mira, edhe ka me kaplu bereqeti Allahut. E na tjerët që vazhdojmë me të njëti navazë, shka do që folin pastaj, është e vobekt,
është e pafuqishme me shkaktu ndryshim. Aste na e aste tjerë që kena përreth na, Allahu na fartë e na mëshiroft, walhamdulillahi rabbil alamin.